Bukri është pranu, unë kam qenë nën kryetar i parë dhe është pranu Kosova në vitin 2016 në UEFA dhe në FIFA. Ai ka qenë, dhe më thonë, një konkretizim i punës që është bo, e sidomos e kom menua 10-vjeçarin, që kom hjekne për edhe vetë, edhe sa njeriu, e sa futbolisti që e folim pak ma parë, ka hecni për ato 10 vjetë për atë ditë. Edhe për një moment, i kom kujtu gjithë ato story dhe gjithë ato njështë. Shumë vite po krenari. Mujë me thonë që kjo ka qenë nështas edhe jo vetëm për futbol, për edhe kështu njëtën time një emocion që ma përpara se kom përjetu. Ndërsa suksesin matë madhë që e kom po në udhëheqjen time, kur na jemi bo kampion të Ligës e Kombeve, në atë ko menerë pas vdekjes e presidentit Vokri dhe edhe që se arritja ja kemi dediku atë suksesat ti. E përmend shumë raportin me zotri Vokrin, keni qenë shumë ishtë mirë? Po, e them, Fadil Vokri ka pas shumë shokë matë mirë se mu, po bashkëpuntor, do më thonë në atë kohën sa kemi qenë bashkëpuntor, sepse kur ka ardha i mu më ka gjithë federat, sigurisht që kemi bashkëpunu shumë mirë dhe kemi bashkëpunu me besushmeri. Qajo ka qenë që thash besimi është shumë i rëndësishëm, sepse dihet hierarhia dhe unë jëmë konë edhe jëmë, do më thonë, shumë institucionalist dhe institucionit i respektojt dheri në maksimum. Dhe ashtu edhe hierarhin, e kom respektu Fadil Vokrin dhe edhe pse kom qenë nën kryetar, dhe me thonë e kom respektu shumë në atë punë, jo vetëm si person, po edhe si pozicion. Kështu që realisht kemi funksionu jashtë zakonisht mirë. Prezident, që të kohën e fundit e keni marrë kështu kamën e ajret me kombëtarën, veç fitore. A ka me pas një prurje të rejtë të futbolistëve gjatë kësaj periudhe? Po, unë po thëmë shumë mirë, çdo fitore e ka emocionin e vetë edhe e ka vlerën e vetë, po gjithësësi unë e vlerësoj, do më thëmë, kur të më rrjet komplet të rezultati i cili është i para pomë për këtë grupë. Më thëmë, nëse ne arrim të kvalifikohemi nga këtë grupë, atëre e shohë suksesin të mënë. Kur komentojnë që e kemi Kosovën e një Europianë se botërorë? Po, Kosova ka miritu edhe vjetë, do më thëmë, edhe vitin e kalumë në Europianin 24, do më thëmë, që kanë qenë garat.